i yjeve për ditën e sotme e hën 25 nëntor 2019. Dashi, megjithëse Merkuri është në një orbit jo dhe aq të pavarshme, sot në aspektin krijues do të jeni të frymëzuar. Kështu që pritet një ditë e mirë për të gjithë ata që merret me krijimtari. Erosi i mirë. Demi, pak nervozizëm dhe mërzitje do të spikasi në ditën e sotme, duke sjell një sër detyrimesh të papritura dhe shpenzimesh të kota. Mos e teproni me duhanin dhe kujdes dietën. Binjakët, është pikërisht kalimi i Merkurit një orbit të butë në shenjën tuaj, ai që do harmonizoj edhe veprimet tuaja. Ky ndikim bën që si nga ana financiare ashtu dhe nga sentimentale të shkojë gjithçka mirë. Gaforia, dita e sotme, edhe pse në përgjithësi do të duket e qetë, do të ketë momente melankolike për shkak të hënës agresive në shenjë. Në mbrëmje, ndoshta ardhja e dikujt që do të bëjë që gjendja juaj shpirtërore të përmirësohet. Luani, qielli juaj është sot mjaft pozitiv, sidomos në aspektin ekonomik, ku pritet të korni frutet e një pune që ju ka munduar shumë. Në mbrëmje do të keni mundësi të reflektoni mbi gjithçka. Virgjëresha, janë vullneti i fortë dhe dëshira për të punuar edhe për të arritur qëllimet tuaja, do të sjell edhe zhvillimin pozitiv nga ana profesionale. Nuk do t'ju mungojnë shanset edhe në aspektin sentimental. Peshorja, disi hezitues dhe të pavendosur për disa çështje të rëndësishme që kërkojnë një përqendrim maksimal nga ana juaj. Mundohuni të reagoni me gjakftosi edhe atëherë kur ju sulmojnë. Akrepi, afërdita në shenjë ju bën të jeni shumë tërheqës, jo vetëm në sytë e partnerit, por edhe në sytë e kolegëve që punojnë me ju, dhe që së fundmi mund të bashkëpunojnë në projekte të rëndësishme me ju. Shigjetari, Hëna dhe Merkuri bashkëveprojnë në mënyrë shumë pozitive për ju. Është momenti i dur për të shpalosur idetë tuaja. Një udhëtim i shkurtër do të vlej shumë për punën tuaj në të ardhmen e afërt. Briciapi, dukeni disi të lodhur me gjithë projektet që po bëni për të realizuar projektet që tashmë presin për të vënë në zbatim. Jeta në çift duket paksa e trazuar, por është vetëm diçka kalimtare. Ujori, sot në veçanti do t'ju karakterizoj përgjithsisht një entuziazëm dhe një dëshirë për të ndërmarrë veprime konkrete, e ndoshta edhe ndonjë aventurë. Jeta në çift sot paraqitet mjaft interesante. Dhe fundit peshqit, nuk ka pse të hezitoni, nëse të konkuroni me dikë, tani mund t'ju duket një ndërmarrje e vështirë, sepse jeni ju ata që gëzonin mbështetjen e yjeve. Vetëm Erosi sot mund të lërë pak për të dëshiruar. Pra ky ishte horoskopi për ditën e sotme, ju urojmë një ditë.